Më lejoni që fillimisht edhe një herë, si gjithmonë, t'ju falenderoj për prezencën edhe interesimin tuaj në përcjellje të seancës konstituive. Sot, siç e patë, seanca është fillu me një kërkesë për konsultim nga ana e kryesuesit të seancës, që në një dakordim të plotë, nëse ka në mes të grupeve parlamentare, në një shmangje të rregullores ose procedurës të paraparë me rregullore, të dakordohemi që të takohemi më rrallë. Për arsye se 48 orëshi, i cili tashmë brenda këtij muaji në vazhdimësi po përsëritet, po shihet se nuk po jep ose nuk e ka atë rezultat përderisa Partitë e deritashme të opozitës nuk e kanë asnjë reflektim në raport me përgjegjësinë e tyre për zhbllokimin e punës së Kuvendit. Edhe këtu sot dëgjuam deklarata në të cilën e para u akuzuam edhe një herë për shkelje, përkundrejt se ai ishte një propozim me dakordim i cili nuk u mbështet dhe nuk u realizua. Rrjedhimisht nuk ka asgjë që mund të quhet ose të deklarohet si shkelje, përveç se një përpjekje për të kthy paksa në në një orar tjetër këto takime dhe e dyta që asnjë nga tri partitë të paktën ato që deklarohen nuk e kanë një qëndrim të njëjtë mbi mbarëvajtjen e procesit në seancën konstituive. Siç e keni parë grupi parlamentar i PDK-së ka kushtet e tyre mbi kërkesat, mbi gjegjësisht propozimet tona, kërkesat e tyre kanë të bëjnë që nuk duhet të jetë asnjë nga anëtarët e kabinetit Kurti 2. Grupi parlamentar i LDK-së përkundrejt se japin përgjegjësinë dikujt tjetër thonë nuk e votojnë asnjë nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje, ndërsa grupi parlamentar i AAK-së Del me prezantime konkrete dhe sipas tyre janë dy kandidatë që ata ne na sugjerojnë t'i prezantojmë si kandidat për kryetar Kuvendi. Prandaj, në këtë logjikë, në cilin nuk ka as unitetin minimal ose dakordimin minimal midis tri partive tjera, unifikuesja duhet të jetë që të shkojmë secili grup parlamentar me propozimet që i ka. Grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje me propozimin e vet për kryetar dhe nënkryetar, të parë të Kuvendit, pastaj edhe grupi parlamentar i PDK-së dhe LDK-së me propozimet e tyre. Se sipas logjikës paraprake të tyre, i bie që edhe ne mos t'ia votojmë Lidhjes Demokratike nënkryetarin e Kuvendit, përderisa ata nuk marrin pjesë në asnjë propozim të Lëvizjes Vetëvendosje. Do të thotë, ekziston, siç e kam thënë edhe para disa ditëve këtu, një situatë paradoksale mbi kërkesat e tyre për ne, por edhe mbi interpretimin e tyre për përgjegjësitë që i kanë. Për arsye se edhe ata si të gjithë tjerët janë deputetë që duhet të marrin pjesë dhe të votojnë në seancë konstituive, gjë që nuk po e bëjnë. Të paktën çka mund të bëjnë minimalen është për procedurë të votojnë, por nuk po votojnë. Prandaj në këtë situatë jemi dhe ky ishte edhe propozimi i kryesuesit sot, cili siç e patë prap u refuzua nga ana e tyre, të shohim se çfarë do të sjellin ditët në vijim në raport edhe me interpretimin e Gjykatës Kushtetuese për procesin e votimit që tashmë gjykata ka dërguar informatën grupeve dhe deputetëve të Kuvendit për lëndën. Duke parë që pavarësisht se mblidhet çdo 48 orë, seanca zgjat shkurt edhe ka pas mjaftueshëm kohë për mu arrit një marrëveshje, pse po mendoni që me me u majt ma rrallë kish mund me u bë një zgjidhje, pse ky propozim? Cili është qëllimi final, a mendoni që brenda me me bo me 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 qenë ma rrallë mundet me arrit një marrëveshje edhe me konstitu kuvendi apo çka saktë është ideja e këtij propozimi? Si duket ke ardhur me këtë pyetje të gatshme dhe nuk e dëgjove deklarimin tim deri në fund. Sikur ta kishe dëgju, pjesën e fundit unë e thash, lënda është në gjykatën kushtetuese. Sikur ne të vinim ma rrallë dhe ju do të vinit ma rrallë dhe qytetarët nuk do të ballafaqoheshin me këtë prezantim, nuk është problem. Po mendoj ne jemi sipas detyrës nëse krym, ne po vim dhe po votojmë, ata nuk po votojnë. Por në rast se dëshirojnë që të dinë dhe të kenë një konfirmim mbi procesin e votimit, se ai proces është kontestu, procesi i votimit të fshehtë, gjegjësisht ndryshimi i procedurës së votimit në një seancë, është kontestu nga grupi parlamentar i AAK-së dhe me mbështetje edhe të nënshkrimeve të deputetëve të LDK-së dhe PDK-së. Prandaj nuk ka ende një interpretim të gjykatës, në rast se janë të barrikaduar në ato pozicione dhe nuk e ndjejnë peshën e përgjegjësisë për të marrë pjesë në votim, as për procedurë, le të presim atëherë interpretimin e Gjykatës Kushtetuese, se nuk është që po bëjmë ndonjë hajr që po vijmë këtu çdo 48 orë, përderisa ata nuk po lëvizin nga pozicioni i tyre i mosvotimit. Sikur të merrnin pjesë në votim edhe do mund ta kishin rrëzuar këtë pjesë. Për arsye se thash e kam përsëritur, 56 deputetë janë për, një është kundër dhe pjesa tjetër e deputetëve është më shumë se sa kjo pjesë e deputetëve që marrin pjesë në votim për komisionin e për votim të msheftë. Po, Venhar. Po i njëjti deklarim ka qenë edhe i kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Krasniqi, kështu që po mendoj që janë të njëjtën vijë. Ata kanë thënë këtë edhe në takim të përbashkët me kryeministrin Kurti, por e kanë thënë edhe në takim te presidentja që asnjë nga anëtarët e kabinetit të Kurti dyshit nuk do të marrë votën ose të paktën nuk e shohin ata që mund ta mbështesin. Megjithatë, megjithatë më duhet ta shtoj këtu edhe elementin e mosbesimit që e kanë në deputetët e vet, për arsye se në vazhdimësi po e kundërshtojnë votimin e me procedurë të fshehtë. Domethënë, ata nuk e kanë besimin që të gjithë deputetët e tyre janë të bindjeve të cilat po prezantohen qoftë nga kryetarët e partive apo nga përfaqësuesit e grupeve parlamentare. Po, Blerta. Jo mendoj Blerta që është lexim i gabueshëm se ata po dalin me alternativa për zgjidhje brenda nesh. Njëjtë sikurse ne do të mund të bënim alternativa dhe po ju themi atyre votoni. Kjo është e barabartë, e njëjta është, nuk janë ata më proaktiv në zgjidhje të situatës në Kuvend. Në të kundërtën, ata janë në defanzivë ose në, për, janë vetëm reaktiv ndaj propozimeve të vazhdueshme që vijnë nga pozita. Prej takimeve që janë ftu për çështje të procedurës, tek takimi që nuk është realizu për marrëveshje politike. Do të thotë ne kemi pas ftesën nga kryeministri Kurti për liderët që të takohen me dy partitë e mëdha që kanë nënkryetar të Kuvendit, që të bëjnë zgjidhje për votimin qoftë në pako, qoftë individualisht të kryesisë së Kuvendit. Do të thotë kryetares edhe tre nënkryetarët nga tri partitë kryesore. Përderisa ajo u tha që nuk është diskutim që duhet të bëhet për procedurë, duhet marrëveshje politike. Për marrëveshje politike ju drejtua Lidhjes Demokratike të Kosovës me kërkesën për takim me zotin Abdixhiku, takim i cili as nuk pranoi të realizohet, e lëre më që të bëhet diskutim për marrëveshje politike. Përtej asaj ne zgjidhjet për diskutim ose për marrëveshje politike nuk mund t'i bëjmë në në si themi në këtë stihinë ose në vrapin e duhet gjithsesi të kemi marrëveshje politike edhe me ata me cilët nuk kemi pas kom kompatibilitet ose nuk mendojmë se mund të ketë vlerë ose sukses. Ndërsa nëse ata mendojnë që ata e kanë zgjidhjen, edhe siç po deklarojnë duhet, siç deklaron AAK-ja qeveri e opozitës, ose PDK-ja që thuhet se mund ta kenë kandidatin e tyre, le ta votojnë kryesinë e Kuvendit dhe rrjedhin afatet. Do thotë janë 15 ditë mbas votimit të kryesisë së Kuvendit që mandatari i parë e ka për ta konstitu, gjegjësisht për ta prezantu kabinetin qeveritar dhe për të marrë shumicën. Kjo është shumë e thjeshtë. Por këta po insistojnë jo kandidatin e partisë së parë, jo kandidatët njëra po thot të gjithë anëtarëve të kabinetit qeverisës të kaluarit, gjegjësisht këtyre këtyre në detyrë, tjetra thot nuk votojmë ne këtë që e vendosni ju ne nuk e votojmë, e ndërsa tjetra ka emra të përveçëm. Kjo është absurde. O duhet të kuptojnë që në këtë situatë nuk mundemi të bëjmë zgjidhje o të presim atëherë interpretimin e gjykatës kushtetuese, a kemi të drejtë të kemi proces tjetër të votimit në procedurë të konstituimit të kuvendit. Po. Çka tash shihemi pas 48 orëve? Çka do të jetë tjetër? Po, një pyetje këtu dhe një pyetje këtu, po. A nuk e kuptoj pyetjen për arsye se Glauk Konjufca nuk është kandidat për kryetar të kuvendit. Ka qenë në vitin 2021, një herë në 2019, pastaj në vitin 2021. Nuk është kandidat kryetari i Kuvendit deri tashëm Glauk Konjufca, po. Um, ne së pari që kemi trajtu disa herë uh, drejt, si të themi, dërgimin e pyetjes ose dërgimin e çështjes në Gjykatën Kushtetuese, por që nuk ka pasur një vendim i cili si i tillë mund të merret i formësuar për t'u dërgu në interpretim. Megjithatë, siç e keni dëgjuar tashmë besoj, nga takimi edhe i drejtuesve të partive politike me presidenten e vendit, zonjën Vjosa Osmani Sadriu, është diskutu edhe kjo çështje, që edhe presidentja, gjegjësisht zyra e saj, t'i drejtohet Gjykatës Kushtetuese, natyrisht pasi që të ketë diskutim edhe me partitë politike. Do të thotë, ekziston edhe një hap tjetër, ndoshta pas takimeve individuale që ajo do t'i ketë me drejtuesit e partive politike, që çështja të jetë edhe një herë e adresuar në Gjykatën Kushtetuese në raport me vendimmarrjen e deritashme, e cila ka të bëjë me verifikimin e mandateve dhe pastaj me procedurën e votimit. Ë çështjet e komenteve, natyrisht në momentin kur të gjykata i drejtohet grupeve politike për komente, atëherë do i shqyrtojmë edhe vlerësojmë situatën. Po nuk e di pse zoti Abdixhiku merret me parafrazim të deklaratave të kryeministrit Kurti. Uh, jo, më mendoj që ka shumë përfaqësues të lëvizjes Vetëvendosje që mund ta bëjnë atë, ndoshta shumë më mirë se zoti Abdixhiku. I takon të flasë për pozicionin e vet ose për ngujimin ose barikadimin që e ka Lidhja Demokratike për momentin. Na ka informu kryeministri, uh, edhe si grup parlamentar, edhe si përfaqësues të partive politike, uh, me takimin te presidentja, gjatë së cilës është vërejtur që në takim qëndrimet e Lëvizjes Vetëvendosje, gjegjësisht ato të prezantuara nga kryeministri janë të njëjtat në funksion të gjetjes së zgjidhjes për të dalë nga kjo bllokadë. Përderisa nuk ka unitet nga tri grupet tjera, gjegjësisht nga tri përfaqësuesit tjerë për atë takim, se si duhet të shkohet tutje. Të tri part, njëjtë sikurse e kishim për procesin para zgjedhjeve, e kanë njëjtë të tri të tri partitë politike kanë qëndrime të ndryshme, për të cilat ata flasin vetë. Nuk dua të flas unë për ta. Ju faleminderit shumë.